Komisioni i pavarë i kualifikimit shpalli të mërkurën vendimin e shkarkimit nga detyra për prokurorin e Tiranës Alketa Zifla. Gjatë seancës dëgjimore të zhvilluar më 14 qeshor, komisioni konstatoi përfitimin e një kredie të butë nga Bashkia e Thjerit, ndërkohë që kishte vendosur mos fillimin e hetimit mbi zyrtarët lokal që akuzoheshin për shpërdorim detyre në ndarjen e banesave sociale. Zifla u mbroi duke sjellë në vëmendje se edhe pas rihapjes së hetimit të urdhëruar nga gjykata, kjo e fundit kishte vendosur pafajësi për të pandehurit. Gjithashtu komisioni i pavarë i kualifikimit evidentoi kryerjen e veprimeve fiktive për përfitimin e kredisë, për të cilat prokuroria Zifla tha se ka qenë të diktuara nga kushtet financiare dhe përstrehimin e fëmijëve. Prokuroria Zifla u vlerësua pozitivisht për pastërtinë e figurës dhe profesionalizmin.